po bëhet abuzim me çmimet e produkteve të rikthekneve. Pasi janë, neve në fakt të ditën e shtunë bëjmë një organizim rastësor, në bashkon të gjithë fermerët, të zonave Kutalli, Drenovit, Samatit, Sererës, Suk 1, Suk 2, komplet ne që jemi tut me sera. Në bashkon të gjithë, sepse kemi abuzim në çmim. Është ajo që tha pak më parë zoti Sharka, janë 4-5 pika grumbullimi, që e grumbullojnë mallin pa limit. Vjen darka pas e japin ofertë pikave të eksportit. Dhe pikat e eksportit ashtu mund të rrinë në lushnjë ajo se në kavaj, vje darka pa i kap pikat një nga një merat dhe gjitha u thot kusht një apishmime të ashtu më të ullit. I gjinjen këta, u thot ma ka dhanë geni për pezem 400 lek, i thot edit. Edit pasaj i thot që ma ka dhanë geni 200 lek dhe këshu varet mu të gjenë shmime më të ullit për të marë. Dhe kjo pjesë nuk është problem që këta të vendosin shmime më të ullit. Se kush do vendosë çmimin më të ulët, ai çmim do të pasë gjithë ditën. Të gjitha pikat nuk marrin me faturë mallin. Nuk të japin çmimin mëngjes, ton sa të bëjnë darket. Ndark pastaj hidhet me ankand. Kush e paguon, paguon fermieri. Ky është problemi jon, që shteti nuk po e kontrollon. E kuptoj. Zoti Ziu, sa produkte keti që rrezikojnë? Po flasim konkretisht tani. Un prodhoj tash në një sezon gati 900 kujtal domate dhe 400 kujtar kastravec. Aha. Është në mëshirë fatit i gjithë këy.